Përshëndetje miq. Sot do të mësojmë se si quhen shtetet të ndryshme në anglisht. Përpara se të fillojmë, do ju kujtoja që të shkelni butonin subscribe që mos u mbisni asnjë nga videot tona. Ju faleminderit. Dhe pa humbur kohë, le të fillojmë. Dhe nisim sigurisht me shtetin ton, Shqipërinë. Shqipëria në anglisht quhet Albania. Albania. Shohim flamurin e dytë ku kemi flamurin e Kosovës. Kosova në anglisht quhet Kosovo. Kosovo. Dhe vazhdojmë mëtej me flamurën në vazhdim. Argentina. Argentina, që është Argentina. Australia. Australia, që është Australia. Austria. Austria, që është Austria. Belgium. Belgium, që është Belgjika. Bosnia and Herzegovina. Bosnia and Herzegovina. Bosnia Herzegovina. Brazil. Brazil, që është Brazili. Bulgaria. Bulgaria, që është Bullgaria. Canada. Canada, që është Kanadaja. China. China, që është Kina. North Macedonia. North Macedonia, Maqedonia e Veriut. Croatia. Croatia, Kroacia. Czech Republic. Czech Republic, Republika e Çekisë. Egypt. Egypt, Egjipti. Cyprus. Cyprus, Qipro. Sweden. Sweden, Suedi. Denmark. Denmark, Danimark. Estonia. Estonia, Estoni. Finland. Finland, Finland. France. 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 Germany. Germany, Gjermania. Greece. Greece, Greqia. The Netherlands. The Netherlands, Hollanda. Hungary. Hungary, Hungaria. Iceland. Iceland, Islanda. India. India, Indi. Ireland. Ireland, Irland. Israel. Israel, Izrael. Italy. Italy, Itali. Japan. Japan, Japoni. Mexico. Mexico, Mexico. Montenegro. Montenegro, Malizi. New Zealand. New Zealand, Zelanda e Re. North Korea. North Korea, Korea e Veriut. South Korea. South Korea, Korea e Jugut. Norway. Norway, Norvegji. Poland. Poland, Poloni. Portugal. Portugal, Portugali. Romania. Romania, Rumani. Russia. Russia, Rusi. Serbia. Serbia, Serbi. Slovakia. Slovakia, Slovaki. Slovenia. Slovenia, Sloveni. South Africa. South Africa,
Afrika e Jugut. Spain, Spain, Spanjë. Switzerland, Switzerland, Zvicër. Turkey, Turkey, Turqi. Ukraine, Ukraine, Ukrainë. United Kingdom, United Kingdom, Mbretëria e Bashkuar. United States of America, United States of America, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto ishin shtetet që kishim përzgjedhur për sot, janë shtetet më të rëndësishme të botës, dhe le t'i përsërisim edhe një herë që t'i mbani mend sa më mirë. Ne fillojmë nga fillimi. Albania, Albania, Shqipëria. Kosovo, Kosovo, Kosova. Argentina, Argentina, Argentina. Australia, Australia, Australia. Austria, Austria, Austria. Belgium, Belgium, Belgjik. Bosnia and Herzegovina, Bosnia and Herzegovina, Bosnia dhe Hercegovina. Brazil, Brazil, Brazil. Bulgaria, Bulgaria, Bulgaria. Canada, Canada, Kanadaja. China, China, Kina. North Macedonia, North Macedonia, Maqedonia e Veriut. Croatia, Croatia, Kroacia. Czech Republic, Czech Republic, Republika e Çekisë. Egypt, Egypt, Egjipt. Cyprus, Cyprus, Çipro. Sweden, Sweden, Suedi. Denmark, Denmark, Danimark. Estonia, Estonia, Estoni. Finland, Finland, Finland. France, France, France. Germany, Germany, Gjermani. Greece, Greece, Greqi. The Netherlands, The Netherlands, Holland. Hungary, Hungary, Hungari. Iceland, Iceland, Island. India, India, Indi. Ireland, Ireland, Irland. Israel, Israel, Izrael. Italy, Italy, Itali. Japan, Japan, Japoni. Mexico, Mexico, Meksik. Montenegro, Montenegro, Malizi. New Zealand, New Zealand, Zelanda e Re. North Korea, North Korea, Korea e Veriut. South Korea, South Korea, Korea e Jugut. Norway, Norway, Norvegji. Poland, Poland, Poloni. Portugal, Portugal, Portugali. Romania,
Romania, Rumani. Russia, Russia, Rusi. Serbia, Serbia, Serbi. Slovakia, Slovakia, Slovaki. Slovenia, Slovenia, Sloveni. South Africa, South Africa, Afrika e Jugut. Spain, Spain, Spanjë. Switzerland, Switzerland, Zvicër. Turkey, Turkey, Turqi. Ukraine, Ukraine, Ukrainë. United Kingdom, United Kingdom, Mbretëria e Bashkuar. United States of America, United States of America, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe me kaq e mbyllim videon për sot. Nëse keni ndonjë sugjerim për videon e ardhshme, atëherë ju lutem ta shkruani në komentet. Ju falenderoj që na ndoqët. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, ju ftoj ta bëni like dhe ta shpërndani dhe see you next time.